Ministria për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka është deleguara për zgjedhjet e pjesëshme vendore të 6 marsit në Bashkin Shkodër nga kryeministri Edi Rama. Ajo së bashku me drejtuesen politike të qarkut, ministrin e shtetit për sipërmarrjen Edona Bilali, do të jenë në krye të punës për betejën që socialistët do të kenë në këtë bashki, me qëllim fitoren e saj, pas plot 31 vitesh beteja, ku kanë dështuar ta marrin këtë njësi vendore. Mësot se Gjaçka është takuar me socialistët Shkodra në një mbledhje me dyrë të mbyllura në Selin Roz, ku ka dhënë porosit e para për këtë proces. E dim që koha është e shkurtër dhe nuk na favorizon, por duhet të jemi në terren të gjithë për të dhënë maksimumin ton, të dalim der më der. Kjo është fushata jon, të prezantojmë vizionin ton për drejtimin e bashkisë së Shkodrës. Duhet të shfrytëzojmë situatën që po kalon kundërshtari ynë politik dhe çdo gjë tjetër që është në favorin ton për të fituar këtë zgjedhje. Mësot e shprehur ministra Gjaçka përpara strukturës drejtuese të Partisë Socialiste në Shkodër. Aktualisht kjo forcë politike nuk është në ditët e saj më të mira në Shkodër, edhe pse ka plot mbi 8 vite që qeveris vendin, pasi jo pak përplasje janë shënuar kohët e fundit me strukturave dhe drejtueses politike Bilali. Emri propozuar nga socialistët Shkodran në garën për Bashkinë Shkodër është ai prefektes Majlinda Angoni, e cila duhet të marrë bekimin e kryeministrit Rama për të zyrtarizuar si kandidate në këtë sigël politike. Bashkia Shkodër u zhyt në krizë pas zgjedhjeve të 30 qershorit 2019, pasi fituesi Valdrin Pietri nuk bëri betimin për të marrë mandatin, për shkak të denoncimit të opozitës, sa i kishte qenë i dënuar në Itali dhe kishte fshehur një fakt të tillë.